Do të ecime të tjera zhvillime, ku pjesa e dytë e pedonales së qytetit Oberatit nga vendi i quajtur Stadiumi i Vjetër, në drejtim të stadiumit të ri, investim ky i cili është duke u përfunduar ka hasur me reagime të cilat vijnë nga institucione të rëndësishme si policia dhe zjarfiksja, por edhe banorët e zonës. Gati 1 kilometër rrugë që është pjesë e këtij investimi është bërë sipas projektit me dy korsi, ndërkohë që nuk janë llogaritur as rreth rrotullime dhe as ndarse për kalimtarët. Pjesa e dytë e pedonales së qytetit të Beratit, nga vendi i quajtur Stadiumi i Vjetër në drejtim të Stadiumit të Ri. Investim ky që është duke u përfunduar ka hasur në reagime që vijnë nga institucionet rëndësishme si policia dhe zjarfiksja, por edhe banorët e zonës. Gati 1 kilometër rrugë që është pjesë e këtij investimi është bërë sipas projektit me dy korsi, ndërkohë që nuk janë llogaritur as rreth rrotullime dhe as ndarse për kalimtarët. Të parët që kanë reaguar në lidhje me këtë problem janë banorët e zonës, të cilët për të kaluar nga njëra anë rrugë në tjetrën duhet të përshkruajnë rreth 1 kilometër rrugë. Problem e shohin këtë dhe drejtuesit e bizneseve që ndodhen në të dy krahët e rrugës. Që mjetet të na furnizojnë me mall të vinë në dyqanet tona, duhet të përshkruajmë rrugën nga hyrja në dalje, ndërkohë që edhe blerësit është e pamundur të kalojnë në një anë rruge në tjetrën. Në anën madan. Po s'ke ku kalon me makinë, duhet vesh tek stadiumi i ri që të kthesh. Si një rreth rrotullim as një. Që duhet kishte të pakën këtu të zjarr fikse ose të policia. Kra, çfarë do bëjmë? Jam bledhur ca firma, po nuk e di çfarë do bëjmë. Tu me dyqanin këtu përpara. Edhe puna e biznesit bllokohet. Do i dhe të klienti nga ndaj këte janë, nuk ka një dalje. Këtu në këtë palat janë tre invalid, që nuk ka përcin do të edhe këtu me zi kalojnë në tortuar, për jo të ka përcin edhe ato. Janë tre invalid, edhe është problemi kryesor. Ata duan të idhe në ndaj, duan të vinë këte janë, kjo është problemi. Po, faktikisht për rapartin zjarfikës kjo është një shqetësim, sepse i bie që ne të humbasim kohë në aksionet tonë operacionale. I bie që ne të bëjmë plus 2 kilometra, sepse rruga është një kalimshe dhe duke llogaritur që rruga është një kalimshe, ne na bie që ta bëjmë kthesën te sigurimi shoqërore. Në këtë pjesë rruge ndodhen dy prej objekteve më të rëndësishme, siç është drejtoria e policisë së qarkut dhe reparti i zjarfikses dhe shpëtimit. Në rast të rënë një zjarri, në rast ngjarjesh aksidentale, mjetet e policisë dhe të zjarfikses duhet të përshkruajnë 1 kilometër rrugë, pasi nuk ka asnjë dalje emergjente. Është humbje kohe, shton koston e mjeteve për karburant dhe ne nuk i vim dot në ndihmë qytetarëve, bizneseve në rast të zjarri, ka bërë me dije Artan Merko, komandant i stacionit të zjarfikses. Ndërkohë që burime zyrtare të drejtorisë së policisë së qarkut bëjnë me dije se organi është drejtuar bashkisë zyrtarisht me një kërkesë që të merrte masa për një dalje emergjente. Burimet e bashkisë së qytetit bëjnë me dije se kërkesat janë marrë dhe po shihet çdo mundësi me qëllim zgjidhjen e problemit. Investimi i lotit të dytë të pedonales është pjesë e investimit prej 261 milion lekëve akorduar nga qeveria shqiptare dhe bashkia e qytetit.